Mirë mbrëma, telespektator të nderuar dhe mirë se na keni ardhur në episodën e 11 të Natcastit Pot Çuçkat. Mirë mbrëma edhe prej meje, faleminderit që na ndiqni, faleminderit që ndani kohë ju shok të çuçkave. Faleminderit që na bëni like, follow në TikTok, Instagram dhe subscribe në YouTube. Posaçërisht, faleminderit për 1 milion like-a në TikTok. Ma statistika, na? E, Po. Paratit statistika. Po, 1 pa milion tjetër. like-a. 1 milion like-a në TikTok. Sa njerëz kanë bë like ke Like. tamam. 1 milion veta e kanë shtep like-un në TikTok. A, E dusha jeni t'ju bo milioner, falenderoj. ha? Ah, një milioner ju faleminderit krejtve që e keni lodh gishtin e ne keni shtyp një like aty. Një like, a sa pare keni fitu ju pjati? Zero pare. Zero. Kështu që A do fitoni pare pi TikToku, a? E ne mu më kam pejt shumë vetë. E, kur gjos fitojmë pi TikTokut, kur gjos fitojmë pi Facebookut e ne pi Instagramit. Ne fitojmë pi reklamave. Ne fitojmë faleminderit për 1 milion like aty në TikTok, po ashtu ne faleminderit sponsorëve tonë të dashur që na mundsojnë neve ta bëjmë këtë punën këtu që e bëjmë. Një duar trokitje për ju të dashur shkatator, mi mbroma edhe për mie me qera fjala, ju të gjithë shok të çuçkave që jepni like dhe na ndiqni ditën e diel në ora 21. Dhe ju që nuk na ndiqni, ju lutem futeni në çuçkat.dale.mk dhe aty keni të gjitha informacionet rreth nesh, plus mund të në shkruani, shkruani email atë te Adis me qera fjala, kishin shkruajt një email për te. Që shtonte. Letër dashurie, kanë shumë. Letër. Në i kishë bo nervos në episodin e fundit, se i bisha tavolinës bëshe nervos, e ne kishë shkrujt njani një referat, unë ja thkeva, Ashtu. shumë nervos ishte bo, bile mendoj se unë teja ke thkeje, nuk e dinte se unë, ama u qetësom mrapa. Tamam unë kërkoj falje ndonjëherë kështu kur dal pi kontrolle publikisht, mirë po duhet ta dinë në spektatorët se me që shkon po unë në une, se nuk o kollaj të kesh një debatues, një opinionist si kolegu im Opozitë e Alili, fuqishme. opozitë e fuqishme, për çish do të qoftë kontra mora të treje njeriu. Kështu që shumë normale njerëzore është dalë njeri pi kontrolle. Ama i kje personale? Nuk e kom personale, nuk e kom personale, nuk, se kom personale, se unë me këtë mund zem një sabah, Nuk ka takat zehet një sabah, mund O, zehet një mo ta, ditë resahat. nuk e Nëse ka. sëne raf kështu diplomatikisht mund pjunohem diplomatikisht se ki takatin guje ka. Mëra keq kuptoni se ne nuk zehena fizikisht, ne zehena psiqikisht. Faktikisht, jo lëvizje konkrete, po abstrakte bëhet. Truni me trunin zej. Ama të qëtë pi kontrol. Mëre kia, ki të shet pilikore me dasht, me dasht ki ti bistifa. Ta, nuk ka me dashje ajo. Me dashje, Pa dashje është, pa dashje. Nuk e di atë. Që, më jo rastësisht funksiononi ju kështu. E ne te plus asaj nëse keni një kritik më E ne shumë një- shumë të poshtë se mendojnë njerëzit se lexon atë. E po, E ne ma pa. sa i përket asaj që mund ta shefni unë Qysh lexoj? qysh lexoj. Jo do një kështu me hieroglife mund të jetë. A që keq pas ka që pi Kjo kontroll është njeriu? e shkërtat me pi nervoze. Që, re, e bo ka një nënshkrim, e që ata ka një magar, ka një mac, ka një kali, këto. Varësisht pi situatës, me kafshë që është nervoze. Si kisha ditë, si kisha fu kësaj Pa, tani. nuk- a shef sa- Qysh lloj kali vizatonte atë. Te vizaton në një sens, se te ma të lapsin pa Unë ekipën. kom shkërkat këto këto gjoja këto. Si di ama këto janë gjëra që kanë ngel pi Po vakteve të kalume. Për shembull që këto një gjë që i shkruan, të na çojnë ke varet. Kush duhet na çojnë ke varet, nuk e di. Jap mbi emri. Që i shkruan këto, nuk e kom qartë. Po ashtu shkruajnë në reklamat që ato që na duhen neve. Gjithë më- gjë nuk Më duhet. ere, nuk që tërgjo, nuk duhet mua. O spontan gjithçka, po. Ato letra më duket pi episodin e parë kini atë. Jo, valle këto dione ti kina, ha. Valle, ene me penkall, ene me laps, o shkrujt këto, ene do në shkrime, ka se di që shjon, këto duhet t'jem pi moti. Bajrami, shkruan këto. Bajrami kur ishte? Pa, që, pi atërës është. Dhe shkujmë. Shkujmë. Valle, që këto janë? Që shkruan këto? Kështu që, po, lexoj unë regjia, kur ka dëni, po, këto mora ta ceki këtë, se kur ka dëni informat shumë me dëni burim zyrtar, dëni sen, dëni statistik, që së në majnë mend, po, ama kur është shumë mendim personal, nuk kom që ta lexoj. Ama jepni llafin fjalën e nderit se nuk zejeni mo. Sëm ta japi. Ta se dhe e jepte, unë nuk dhe e jepte. Mos je po, se nuk dhe hapi. Nuk llaf. monde. No. Nuk monde. Besom nuk muj. S'po muj, si ishte ajo? Mos e Nuk mos. Mos e do va lëshoj Pegasusin. Pegasusin. Cëllën sus? Pega. Atë softverin e Izraelit, a? E? Atë me zvezda. E, ngjove në te? E kishin, e kishin asigjohesh. E ka si gjosh. E kishin asigjohesh, shteti e ka fit në përdorim, mund të t'i shofe informatat në telefon, mund të t'i marrë kit. Ashtu ishte diçka? Diçka Nëse nuk ka ishte bërë, ashtu. a? Ajo një software Aha. e cila është e krijuar nga Fal. Vllak. Jezudoidet. Si quhen ato jaudit. Ato i kanë përdor për vete gjatë vakët atë software. Ama teknologji e sofistikota, Ajo teknologji e vjetër është. si e vjetër. Në, me herë thot Lila, nëse ato e kanë shqip përdorimi, na kanë thonë neve, ato Shef, pale çkan. Mund të ta diftoj unë se ki software ekziston ma shumë se 10 vjet. 10 vjet. Ma shumë se 10 vjet, ta garantoj. Qim ja kanë qitë ujtin ato, ta i, qim ka herë puna Maqedonia ta përdore mund të e 20 vjet ta kenë pas ato ato software. se ne e morrim fund. Është një software që i mund Ne kina marrë pollohën në Zagllom. në No, ne Polonna. jemi nemi ato, e din ti. Okasion ne kina marrë. si që- Ne kiti na vëzi okasiona Po, këto. pa, em, Ti vjen qerë 2010-ës të ere. E na bua do qimetat vjetër kina me të të pisti fa. Si do qoftë, si do qoftë, Fal duhet se të miletit preva. ta diftojmë këtë softwarein e Pegasusit, Pegasusit. Është një software që shteti ose ai që don të ta ngjone te telefonin, faktikisht në këtë rast Ministria e Cillave E Punëve punëve të mbrendshme. Ministria e Punëve të Mbrendshme, mund se kujt t'ja shofe telefonin, që shka ke telefoni, ke siretat, ke numrat e telefonit, kontaktet kit që shka atë i sve. Plus ash, asajna ene softwarein këto aplikacione që shkini, si WhatsApp, Viber, TikTok, do me thonë, kit gjëra që shkini atë, ki softwarein mund ta shofe. A që si e thot, sikur reklame për No, po Po të kam paguaj me shush. Plus asajna që sho, en ma e keqja, që sho, en ma e keqja. Deri sa e ke telefonin qel, mikrofonin, ene kamerën, mund të ta përdore softveri si mikrofonin ene kamerën Si e vet. mjet spionimi, Po, faktikisht po. Për shembull, ta i mund ato ta përdorin mikrofonin. Ti përshëndeti, thuj, zdravo. Zdravo kako ste? Dobri eve, incizirame tuka, po epizodata, ne je ništa strašno, šefe, se gledame. Ka dhe një shire 24 sate. Ë, mendoj se teknologjia ka shkuar aq para sa që nuk ka nevojë dhe një trenate, një kompjuter e lëshon recin atë, ne kur thuhet e dhe një sensi bomba, e na ajo nesën të incizon. e na ajo incizon bomba. Nesi të incizon e ta. Nesi ta e Bomba off. Fake. E nuk incizon. Op, a unë, pse bash Pegasus? Se Pegasus është kalë me fjeta. Pegasus, si një softverit e spionazhit, ku e di nuk i shkon me nanë një luftë. Po ta i... Më, më vim pi turqës kësaj sus, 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 Pegasus. Pegasus, sus mëre, Adam. Sus i thujnë troku. Këto pega fol duhet ta bëjnë këtë. Pega Tresh trokët, Sus. më folish. Ta i sun, Mendoj si- sun rejsh trokët. U ene fundi fundit ne pikë këtij softverit nuk duhet shumë e shumë tremena. Mendoj, mendimi im personal, ke shteti jonë ose ke trojet tona, kudo që ndodhemi në Ballkan. Pse mendoni Si ashtu? Pegasusit nuk ka nevojë se Pegasusi si software ndoshta funksionon që 10-20 vjet, ama shpiun leku ë, ë, që 500 vjet funksionon këto kene. A thoë? Po, Po ta i a thom, nuk thom, unë nuk du të thom, ama Me vërtet menon. nuk e solla unë, e, e gjeta në mesin tuaj, si thujnë ato. edhe Hitleri ka thonë. Kur, pi kur ekziston spionazha, be? Si mas mendimit tënd shumë personal. Pi kur jon bo tre veta në dinjo, sa glom. Se di veta s'kanë që ta shpionin rasin njëri tjetrin, kur jon bo tre, Ka nes. kanë nes folim. Po ki tre ti kujt i ka kallzo? Di, ti s'ka lidhje, ti tre duhet t'jenë që t'i kallzojnë njëri tjetrin. Tre Se unë e te s'ka, qysh do shpioni rast për te, ke kush do shpioni rast? Njoni mora të bëhe fitne. Po, Ki tha kësho, nuk ai tha kësho. po. Çak çak kur jon bë tre, më i tha atë. Ka nes kjo spionazhe, ne ko bo vrasje e parë. Më i më kërë, më në i presin krejen ato a, me mjekra, si do që. Po ta e që ishte të thomë. Kur thujmë dhe një sem për fe, dhe të gjumë kësem ne pi Rome vim, pi Ne, ne jena Vatikani, ose... musliman, o a, njerëz, ka A, dhane. ne, ne jena musliman, po ta i folim që qatë që Pak ma është, nuk serpjes që, folim. nuk Ti, është. ti nuk ishe, e, unë e Lila ishim në Tetov. Po. Një aplauz për Tetovën se na ndjek shumë. Edhe Lila si iku seni ke xhami e larme. Po, Ke po. xhami e pashës shkoi ta falë akshamin, a Lila? Po, e vërtet është. No, se mu vin keq njëherë si 34 vjet i kom bo, mund të të thom xhameja ma e jeshët Maqedoni për mu është, nuk Maqedoni, po më pëlqeu, më la përshtypje të madhe, as kisha shko të falem vllai atë. Vërtet. Ti be, asnjëherë. Ena di që ndodhe, mm. dul biçeri e lila, torka xhameja, edhe një haxhi e pa, ha, ki i çuçkave. O, jane, po ke erdha dhe të në gjysësh në më shërezisht. E sa autobusin e kom pret që atë i E ke preku xhematin, në të gjatë. Vallaj, nuk, më prejtën mirë, po e di taj, më dhanë respekt Shumë për autobusin ato. e kom pret. Ma para e pret që autobusin atë ke xhame e larme. Po xhame. Ah, Gjithë ne srednoshkollcit që ishim të taf, preqim xhamen aty. Si do qoftë, Xhame. A je farë dhe njerë ke xhame, që, që të paska ra rastit e që. Oho, ba lelësi. Troku. Morej, a drejt diftate, televizije. Nuk ka nevojë, tre. Mu, se më ka ra rasti që shkojnë Tetov, se unë ma shumë Stamboll kom qenë se sa në Tetov, se dhe isha farë sa kom. Si mondet, be. Te tu qona te ke kombit, s'ke hi pas njerë të falesh, te më ma qilë gojë, no. Në kësante e ka marrë me sportivitet, nuk bëhet nervoz. No, ba, nuk se rezil më kam bo njerëzit. Nuk mund të shtej dalish është nervos. Nuk, ki, nuk, ne nuk pas kemi njëfte. Edhe neve na tha që i keni bo djalit. Po që ti bësh gjarit ki e pon me ti bisti fa me, me shejton këtu. E ave njeri, dhe për xhame i foli me që i thonë. Mësus ka thonë të kush që shtot për vete e ka. E diton terbije e vet, qef une terbije li. S'ka lidhje, të re me terbije. Ë, Me qera fjala që shkatatar të dashur. E, e tha ki xhamejen të tavan, Ah, se u paska tavan një fjalë me ava, ava. Uh, unë e mendoj edhe hap një propozim. Ta dhe hedhim votim, tre vetimi. S'ka problem. A, jeni pro? Po, po. Jemi pro? Unë e jap një propozim në sa epizoda na kanë mbet deri në përfundimin e këtij sezoni? Pa këtë epizodën sot, e në 5. E në 5 epizoda. Po. E, unë e propozoj që 5 epizodat e fundit ne mos t'i bëjmë në studio. Ku ti bëj? Po t'i bëjmë në qytete të ndryshme, të cilët na mbështesin dhe janë shokët e çuçkave. Nëse ekziston mundësia teknike, pse të mos? E në nëse Nëse po. ekziston dëshira. Dëshira Nëse une do dalim votim. A dalim votim. Për qish? A dalim? A do shkojmë? A do shkojmë? A nuk shkojmë? Unë jam pra. Ope, më e prit. Di vete jam pa. Okej, be. Mazhoranca. Mazhoranca Unë jam fiton. minoritet. Kështu që unë jap lajmin e madh se unë e propozoj të parën ta nisim me Tetovën. S'ka problem. E ne kina ma afër, e ne na ndjekin ma shumë. Po, Hiç nuk ka problem, Pse po të mos? unë jam mas jush. mas nesh. Se ja, po, përderisa gjysma e jetës time ka kaluar në Tetov. E, po shumë bukur. Atëherë unë propozoj në të parën të bëjmë Tetovë, mrapa shohim me bëjmë. Lila, ke propozim, ke ide ete? Pa problem. Unë mendoj nëse shkojmë të tafë, shkojmë e në Shkup. Shkojmë edhe në Shkop. Pa. Shko, pa nëse shkojmë Shkup, dalim e në ka Shqipneja, pa. I Shkopin Shqipnej? Në Shkup. O kolla, e, ma pa. Tetov, Shkup. Kena. Prishtinë, Tiranë, Nohër, Cyri, Strugë. Lozan. Në Strugë do shkojmë. Çup. A, Me me ishim Kosovë. a di bashkojmë troje shqiptare? A ishim Kosovë. Ishim ke Turqelit, e do shkojmë ke Shqiptar. A ta bëjmë Shqipninë e madhe? Da bëjmë a. Dhe të mos. A punon ai zvushniku i Pegasusit ala? Punon, punon. A të bëjmë Shqipninë e madhe? Pa! Puknite. Do me thonë ne pi javën tjetër dalim Tetov e mo ku të na qese oda. Tetov, Shkup, Prishtinë, Tiranë, Struk. Ciri, Lozan. E, nuk Si e ishte kina, nuk na shan gazda, si thuhet, e? Ku të na fkasin? Ku të na Ofrojnë. Na bëjnë- Ofrojnë. Na bëjnë konakun. ku të na ku të na bëjnë sajgi, atë do shkojmë. U bo, që një dorë përkiqe. Me që ra fjala, veç një produzhmin duhet, ose një kabel vazhdues. E ne Elektricitet. pajisjet tjera kjetë kyçme. Po, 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 pak elektricitet na duhet e në Sa asnjë amperazh? sekundë. Nuk ka lidhje me. Sa po një frigider? Sa një frigider. Okej, be? Pa Shkojmë. bu, hiç s'është problem. Bash do kisha pas qef. Kështu havaja u çuar, shkojmë që të si qytet në qytet. Të jena më afër popullatës. E ta e parashtrohet pyetja a të shkojmë me materialin tonë do me materialin tim, do po, a të shkojmë me qene a me taksi. E, ta hej, se di me që do shkojmë. Mendoj do të gjojmë në një taksi. A, dis? Me taksi. A, qiqek taksi. Pse mu më pejtë? Po se di, te me taksistët i kje muhabetet me. Unë me berberët i kom muhabetet me. Shkoj be shkoj me taksi, pse jo? A të na gjosh një taksist? Të vëzhoj një taksist, kom një taksist shush e kom. Do shkojmë me çi, do shkojmë. Po, unë do Me sa veta e du një taksin? Po, ne trene, aparatura. Në aparatet. 3 plus 1. Okej, be. Shkojmë, hiç s'ka problem me taksi, dhe shkojmë me di taksi si dush. Nuk me di taksi, se më mirë mund t'i majmë njëzë ato gjoja që të komunikojmë njëni me tjetrin. Po, me mikrofonsa. A sponsorat i marrim me vete? Po, mendoj sponsorat s'un i marrim me vete, se Allah din sa veta janë. Ato ne di marrim reklamat e sponsorave me vete. A di marrim, a? Di marrim, po si do t'i marrim? Ato na mundsojnë neve të shkojmë? Po, realisht pa ato ne s'un shkojmë. Lutem. Kështu që me, me qenë se ra llafi i sponsorave, me një llaf na bare ne t'i përshëndesim sponsorët. More përshëndetjen e falenderoj bile. Ti faleminderoj tek a tek, a shumë? Veç a veç. Veç a veç. Veç a veç. Atëherës, dhe nejsim. Nejsim pin Tetov atëherës. Ajër pas. Nga Tetova, ani kur më erdhe djalin nga... Urdhoni, s'ke për ju. Po se do ta bëjmë Tetov. Po. Okay. Si do qoftë, ato që duan të shkojnë Tetov, pi gurbeti ose pi kudo që të shkojnë dinjo, uh, mund ta marrin E-simin ose sim kartelën ne i thojmë fizike ama taj ka shku teknologjia përpara. E-simin mund ta merrni edhe nëpër internet, online faktikisht mund ta blini, Airpass quhet e-simi i cili mund të përdoret mbi të vetë dinjojën. Uh, internet ka do shkruna atë sa internet ka, ene do shkrune mendoj sa kur do harxhitet. Mund të mbushet uh, kjo Kartica online, nuk duhet shkoni të pretni rende nëpër dyqane që ta mbushni ose që ta blini. Plus asajna, nëse duni t'i blini këto karticat, kini zbritje, mendoj një promocion. Po. Pro, emri promocionit është Çuçkat. Nëse duni të merrni atë, shkruni kodin Çuçkat, kini zbritje? 30% zbritje që mendoj se është një shumë e konsiderueshme. 30% hemen se gjimsa. Hemen se gjimsa, pa 20%. Kush don ta marrë atë, Airpass. Ju gurbetçit sidomos, gjemonja këtë punën e Airpass. Vazhdojmë prap nga Tetova. Nga Tetova. Ani unë ber... për berberat e Tetovës, po ashtu edhe për berberat e Shqiptarisë kudo që të ndodhen. Kush ka nevojë për pajisje të berberistike apo kozmetik berberistike, për femna ene për meshkuj. Mund shkoni t'i gjemoni produktet te Bini Professional e cila gjendet në Tetov. Do me thonë, pi stegaçave për mumçaka nuk, po për gërshonja, karike, futa, si i thujnë asaj këtu si e munde. Ajo e mase, Ke gjenerata jonë erdh ajo kështu si e lidhin atë po. letrën, ma para nuk kishte. Cila letër? Një letër si e vëndojnë, ma veft ajo. Aha, po, nuk ishte ma para. Ishte me llastëshe, pastër. Se di që e vëndojshin, ato dhe ne dilte ajo. Vazhdojmë pra. Oh, ma pjasi vesh. Shumë piskë. Prap, ma përsi të Tetovës. Shoku jonë. Qamili. Vllak, Vercollung Logistik AG. Të folun dhe marrë. Firma shumë vjeçare e cila origjinën e ka në Zvicër, mirë po funksionon ene në Maqedoni. Qish është ky Vllak Vercollung Logistik AG? Adis. Kjo firma është firmë logjistike e cila i transporton gjojat që shkini qef ju t'i transportone. Ta i shpejën, s'un vaçone, ama raqet ke shpeja që i kini. Uh, qere, elektronik, qish duni, ene nëse duhet të bëhet doganimi i atimve. Faktikisht, Vllak Vercollung Logistik AG i kryen të gjithë ato obligime. Prej Maqedonie në Zvicër, prej Zvicre në Maqedoni. Dhe anasjelltas. Dhe anasjelltas. Bravo, Lina. E në njo ka met. E në njo. Ajo që te s'të intereson hiq. U sfari e në di kanë met. Pse s'më intereson? Faktikisht, se është vatan met. jo se s'më intereson, po nuk s'po muj. Po. Jo që s'po du, po s'po muj. Se unë isha në konsultim. Njeriu tha piti. Po që sa mora të thom, klinika e cila asgjësoi qelin e Adisit dhe nuk e pranoi për bashkëpunim kokën e atij Po që bashkëpunimi me të investu e gajt dështimu. Po, no, se në Zagub shkon kjo unë, valla. Nuk shkon Zagub e këte, hajte. Bohesh edhe te me dasho me i vëndo koma, ma, dhe duhet vakët. Dëm pak vakët, po. se një isha karamel. Do shta si unë, kështu s'un bohesh, ama mund bëhesh me. Si te, ja, kush mund bëhet si te? Publiku e shef. Për vatanin, nuk di që ishtë vu foli, e pat epizodat e para kur nesa, Ja, ja, ku ka sos. Mendojshit se dhe jem qelë. Manja mend mas 6 episodave pipi dhe i rok. Dhe i rok, jo e që si Antonio Banderasi. Hit ato që i dun të bëjlin t'jok, mjekër, e ne të bëjnë atë PRP-jen, tretmane kozmetike, mund të shkojnë te Vatan Med klinika e cila gjendet në Shkup. Kamet e fundit. Kush është? I vetmi që është i joni. Grande. Kush? Se uh, kjo është Piko Stivari. Po. Është Yllzimi. Iksa. Vlla jem Ximi. Iksi, atë e kam marrë, Ximi të kam marrë Iksin atë. Ka Iksi, Iksi jo Ximi. Atë e di, aja nuk e di kush është. Ximi do duhet ma diftëshe në këtë gjojën mua. Unë e di mos di këtë pejtë Ximi. Pe, dhe pe Ximin. Si do qoftë, AX Engineering është një firmë inxhinierike, konstruktive, ose që si, si të vu thom se di ndryshe, kush do të bënë edhe një shpejs, grat, ndërtes, aero, Arkitekturë. arkitekturore, aerodrom, nuk ka problem. Garazh në kate. Kat në garazhe, që nxen ma shumë se di 13 qere se ajo ke parku. A, mund shkone të konsultohet ke Ximi, ke AX Engineering për uh, ofertat e tij, qoftë për uh, projektimin e objektit tuaj, po ashtu edhe për realizimin e asaj. Edhe në pikëqyrje. Edhe në pikëqyrje. Këtë komplet çish ka të bëhe pi majstorlek njerë në fund me çelësa në dorë, edhe pse Ximi ka një uh, moto e cila thot ta bëj shpejën pa çelësa në dorë me karticë ta çelish. Mund shkoni ta kontaktoni uh, firmën AX Engineering. Pse qesh? Kjo kur fol me me prekita, me të ndalme. Më kënaq. Ave, gestikulacion ka një. Shumë i këndshëm, respekte. Më mbo nervoz të ej. Mo, Tavolinën. Ma tavolinën. do vetëm për një gjë ja, ja pranoj. Reklama së një thotë asnjë ma mirë se ki. Kini gjithë? Kini gjithë vëlla. Do do ku t'ja fukish po, unë të shumë forte bon ti. Unë vetëm hap aplauz. Ah, ta e tros, dukmen të i thue shumë forte, po. Tapi para paporit. Vlerësojnë, vlerësojnë, populli, popullata. Kujdes me tavolinën se njerëzit mendojnë se ne me vërtet të shkojmë në për tetaf në për ashtu. Ne të shkojmë se ma keni thi tavolinën o vlla. S'kom ta rregullojmë. Adisi e ka thi tavolinën. mos e No, me nuk thjet tavolin, tavolina jote. Tavolina. është me duplo i veric. Dupl, duplikat. A mendoni ju, që një pyetje serioze është e për ju. A mendoni ju se i keni hejnë hak taksistit, se e përmendet me të shkojmë me taksi atje. Vallaj, mu shumë taksist më kanë Jo për diçka, po berberin e botë. Qysh ishe të thonë ti? Unë dusha të them se shumë taksist mu më kanë thonë se Qysh të kanë thonë, e në moshki? pse me vlla te do të thoj se ne na ma i dim çuçkat më shumë se taksistët. E në mu më kanë thonë taksistët, isto, pse Adisi? E shef? Taksistët janë ma çuçka se A, berberi. shef? Po, më kanë thonë. E nuk kur i në taksi rej si me frek. Shef, si diftojmë njëri tjetrit nuk duhet Pegasusi. Kur keni në taksi në fondit? Herën e fundit ka një një javë që i pan taksi, e ne hiç nuk foli njëri, nuk e di, kishte të një zartë sa valla. Ama hiç nuk foli. Taksist që nuk folën Interesant që Ndoshta është herë e parë, nuk foli njeriu, vetëm qëlloi një herë, a kishte frek më më ja qes dhe një mamit më i dana. Unë taksi hipa pardje. Qysh ishte pardje, premte, po. Se kisha ftofët, u bo ftofët, e ne hipa në taksi që i kish pesën, shkysha në kohë. Te si thue s'ka fol asnjë send, te shari qebaptori e din ku është. Po. Me shpejën tim nuk ka as 800-900 metra. Po. 10 vjet që ish ka bu e mora vesh, vllai. E na e na e mora vesh për 10 vjet që ish kom bu unë. Para mendo, largësi pi 800 metra. Që i bie dëkundi 1 minutë e gjysmë, 2 minuta Po, maksimum. Zakonisht taksistët folin kështu, kanë muhabet, ama që më goditi taksisti pala ose i ka dhënë ndonjë dhoma, ku ta dish. ku ta dish. E, Ndoshta. A jeni për të bërë një xhiro me taksi? Po pse jo? Pse të mos? Pse jo? Të shohim që bëhet në taksi më rëndë. Mbaret kush do hipe në taksi. Unë e si psa klop. Te ku të hipish ja. S'do ketë kush të na ndane atë. Bëjro pona. Nuk do ketë kush vëndane, ama nuk do duket ata. Tamam, s'ka problem. Unë jam pro për në xhiro me. Edhe unë jam pro. Atëherë hipim taksi. Atëherë ne dhe hipim taksi të dashur shkëtator dhe ne miru takofshim javën tjetër në Tetov. Kësmet inshallah. A je lirë, Agji? Nuk i fejo që u bë gjë. Se sa ka gjë, do më çosh një menime ka dalë se do vrej. Oh, hajde, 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 bujrum. Se lusha Candy Crush. Candy Crush lunën e ti? Candy Crush, po, po, po. Ke cili niveli je? A, kom rrej ke, ke, ke ajo stazë e fundit, epizod e fundit, si thonë. Me një jeton ja ke Me një jeton si Mustafës një vakët si ja bëj shi fundi. A do më çosh? Për ku shkon? Unë shkoj njerë ke mulleni Alushit. Ke mulleni Alushit. Po. Okej. Sa pare do më çosh? 150.000 dinar. Sa? 150.000 dinar. 150.000 dinar. Po. Po po që nuk thash në Kanadë të më çosh be, thash ke mulleni Alushit të më çosh. Qysh 150.000 dinar? Po nuk thash 1 milion euro, 150, a be, 15 miliard o... 15 miliard! More, A, se shaka bëj, do të thosh 150 dinar. 150 dinar be po. Tamam, nuk është problem. Po, be se atëherë, ne ma, shko. ma, ma tollo vete kitë, ma tollo vete sapin të e thash, se ju të rritini, ini pak As gëna. Problemin ju as gëna ini ju... Op, ka dalë që sa u kum ka met ngrejtët për pares. Si kalon? Mirë be, po që super, te si ke qenë? E, mirë be qep të ka ti që me pun, me sende, me gjoja, e kisha qirën në usta, ene, gjithë ditën ja buqicat fish, fishkllon të një se më bënte fësh, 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 Po, ala bën një se të fësh, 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 se Po, di se bën. gjon te me këto veshët e tu. E po i thash të të kallëzoj drejtë në ustajt i thash, ama ai ustaj sikurse a nuk ngjonte, a nuk e di çish ishte puna. Ke cëlli usta, te a bën të të shoj kjo usta i imunet. Ke cëlli usta be. Duhet shkojsh ke zgjimi ate ke tekniçki. Aha. Gostivarsi e ka këto ke ne? Aha. Të ta bëjë një tekniçki këtë qirën të të kontrollohet se te a je sigur kështu për të vozit njerëz, a nuk je i sigur kështu se ja që bën qirja fërci murci. Mare unë vozi si që 45 vjet shofer jam, stall nuk më vozit. Te ke vozit ama shko bëhe një tekniçki një herë ke zgjimin e nëse duhet dhe një regjistrim dhe një gjë do e bësh atë me një sebep dhe e rregullosh qirën atë. Ngjohet që këtë djalin e rrite se. Unë i bëj axho, Ah. unë s'ka problem. Çish bëni, çish ka, çish nuk ka, Ka, qetë. Po që qysh dhe kje, që, një kajde, sosëm me ponën, shkojmë këtë tjezë jam kafkat për dark, Aha. e në si më kom, mërzitet shkush, si do shkush njërë ke mullejni alushit atje. Po s'ki. E, problem, problem o bë me puqin se si cëlli dikti ka marrë njëni qil s'ka qysh bëne, qil taksi, qetri fet një taksi, qetri taksi. E ne u bë me taksistët ne di si na bë, gushve madhe, nuk ke ku të parkiresh, hot parkiresh me një vend. Thot ma ke zonë vendin, si be ta kom thonë zonë vendin unë e tej. Si ka vende taksistët si rejna? Po ka be vende taksistët, ama nuk ka be, rregull s'ka be këto be, këto be. Kimi let nuk e di be që ishte të thom. Po ta i nuk e di në unë që ishte të thëmë, ama ju Që- ju merreni që ato vesh shkelat. të vendit tonin i njerëzit, ta i pse zejeni, taksi, tej taksi aj. E po shefe si ma pret odhë. Ai shef, ai pa. ai. Dje, mo jetë dhe një femën shi. Po lije femën moshkull ti. Femën qonka, iki. E ti Unë bish kur ti shoh fa. Femën bollon unë iki. Ikën, a? Iki, no, nuk prej të raspravet me ata. Pa qysh dhe bëjsh? Si e, a je bëj këshi? Veqe! I shishët o ki. Ave legenda, krallë për zotin. Allah E ne ki sheti një, një, një 5 qile, ja lujti nona, ja lujti kitë. Baj e shejt e na ajme. E sheti. Ave ne ki, ki mor, i sheti një, një 5 qile atë ke, ke benzinska karshi, e di që kishte atë, ke ajo karshi benzinskës modhe? Ato livadet e mdoja si ishin këti. No në valujti, kit, kit kasapane, shkoj Bugari, e ne, net një, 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 5 a 6 vjet, abe masakër. Po qysh do bua në Bullgaria gje? E si që dhe E bëhe? ka hongër dhe një Bullgar këpare. E po ta ja bugara, bugar nuk e di une. Si ja je me këshi? Me që? Interesante, puqet njofin të kitë këto. Po që 45 vjet me pushi? 45 vjet. Allah t'jo. E po që ishte bëjsh a beson të një here, këto ojnem tu vozit, tu nejtë qere, ljese karok, kjo si thon kësaj ishjas. Shkondilloza. Spondilloza e, loza e, ajo, a be kitë lozat. Po me loza shnoshet Po lje kjo, kjo koma më bu, pendrek më bu. Kanale puqe, drog, bullonin më na fukish do kondi. No be se dusha të diftë që që këto, shte e gishti pak që këto mas. Ma, ke shpejna këto nosh, nuk thash posh. Ha, me, E, shte e gishti. E, Që që këto më ka rok, më ka koqit, axhës, a e di si më ka bo. Koma pendrek më bo pikon plugut. Pi vollonit, pi karikes e kije. Po nuk e dita e pivollonit a pikarikes, ama nise në bo. Ene isha doktor, këto doktorët shko njoni atje, shko njoni qetri ke ajo qetri, abe ping pong më kanë qo. Po ta i... Zort, a tojnë në komët të kallzon mu. Ojnë, I të vozitme, sa? ojnë. Ka në një doktor që i rregullon këto punët e ojnë mes komëve. E qysh? E njoftova unë, shoqet mejre kom. Hape nana. Ka të qenë një ordinancë shumë të fortë, Liridona Derallo, është atë ke important, jam e një herë kjo udhë kinës, të shko për ka kesha. Aha. Po ajo këto që vojnë në komët, ka një tretman, prej ti kisha shkrujt në duket se në telefonun atë. Qysh thoe be? Po, andulacion quhet ajo. Përtojnë Qysh? me në kom, andulacion. Andulaci? Po, andulacion. Aha. Quhen ajo, përtojnë me në komëve, këtimve që vojnë në komët, ka do tretmane që më vojnë në komët. What? Tamam. Po mund të shkojsh atëherë për këto rrodhat se qon ke plak bajgipi kush t'kom pa unë, te babi më liftonte se ma i ri ama je plak ti, mund ti jekish këto rrodhat e kresë, kit prirodë nuk kështu. Kishte në një gjë hidrofacia quhet. Ta pastron fterën ta bën xham. Qysh thoe be? Xham ta bën fterën. E qysh të pastrohe ke une be vlla me jo mo si trolli kalbët jo mbo. Po je trash tu në qere duhet shkosh të bësh edhe një dietë. Ka do suporte ato bëjnë dieta online, nuk duhet shkosh ke ajo. Pin kompjuter, pin telefon e pratiten ato dietat online. Aha. Celulit ate nuk je problem kështu sa e shoh unë, No. se i shtrëngoti e mashallah me. Mos, Po, ej, be, në rregull. Aha. E, e lbet ndonjëherë nëse lishtohesh, e din ato çajt me si buon ke lëkora mas i lishtohesh? Aha. E mund shkosh ke ajo ti hekish ato varat si t'jesi. Ape moj luj. Po, se te i coll nuk ke bo. E në ato coll që i bëjnë varat që Si vujesin. shkom- kom po, bo be ato coll? do- Nuk be gruaja jot ka bo coll. Ah, Si ke bo ah, coll, ah. Si ke bo te i coll. Ah, ba, tamam, E tamam. nëse ka vara ashtu ke barku mas lindjes, Aha. mund t'i pastrohet shkon e ke Liridona Deralla, atë e ne t'i rregullone këto po. E po rrofsh Se be ta puqi. dish pi mje se ju djetrit kini ini mëso me çaj kamilic, me çaj nane ti sosni këto punët, ama nuk sosin këto punët. Nuk sosim ponët be be, puqe be si dhe sosim ponët se u kalbëm të puno be puqe be. Idarja don, shpeja don, collët kërkojnë. A del dinori. Po djel dinari be qejnë të bëni një renovim ati ke, ke shpeja një mori ishe të thi. Bili i thash ati gjafës me hiltin, ai unë pisklo, nalu, nalu, ai ka hi, ka dal ke, ke, ke vlajem ati. Këshi e thiu mori, unë, ai nuk gjon pi hiltit ati, dë, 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 dë. Ka dalë. Do kjo vëllonin dhe na fut. Nejse, a. U është nervoz shumë emocione. E li thash, unë pisklo gjafo, nalet hiltin ai, mendon se duhet t'jape hala. Ku shkon be? Thash, ja ja të dalish ke vlaj tjetër ati. Në këshi, Pasi kush do Ene- rreje me kunatën tras. Po lije be ma mirë të meresh vesh me ndonjë qetin se sa ma vllajnë tonë se çashtu ka ardhur vakti se me puqin. Ke çka erdh. Shumë vajti ke shkon. me vllajin tonë sun me. E me vllajnë tonë të meresh me po lije se po kunotat në xhefin. Mbasi te ne vllajin e kije pak ashtu. Ka be Fakmona ka qenë Zagreb ka qenë për vak për vak Rambo. Na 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 A ishte. ka erdh pi Zagrebi ba? Erdhi lujti nonën i lujti kit E na i sheti. pareve i sheti Si ki kit. i koshu sheti. jot? Pa që ishte bësh qashtu në xhinsin zare me kina pasene e në kit kapak ai shet njoni shet tjetri shet tjetri e në meta taksist meta. Po ta i Te unë tras pra, oho, shefe si del. ka dalë, tamam. Shefe si del si ma pret odën. E ku shkon? A e shef si del? E, po, nuk, kjo nuk ishte grua, unë sa e pash, moshkull ishte. Moshkull ishte, a? E në këto me vozaçkat këshi ku i mori, no, puqe. Zdi be që ishte thonë puqi, shumë nervoz që ma beson. Se di pse bëhesh nervoz, e unë bashkë kom dash ta di historinë tënde se mu babi më ka thonë se kur ke qenë i ri ke pas shumë pare e në te. Kisha, Kishe. kisha, kisha vallaj. Kisha pare, po, kur një lesh nuk ka met, Po ku i qove paret veç? ku i qove pare. Po kishim me atër, kishim subotic tiqane. Aha. Unë ishim shumë fort, kishim Kishe mashallah. si akullore? Nuk, kishim kështu me buk. Fort. Quju tjerë. sabah, quju sabah, shet buk e ftalloe, qamete, kjo ajo e. Ama, si erdhëm të ko, shetëm dyqanet atje, i shetëm Po, Si këti shetët dyqanet. Dyqanet ju keni punon si keni, a kishe punëtor ka atë? More, kishim e në punëtor ka kishim. Kishit, ha, masi Subotic thuj se ka punëtor ka të mera. E po taj, e ditë ke, ha? E po e ditë ka, taj. E po ne ne ishim pak e, capatshim të të kalzetit, nuk ishim shumë stabile, ne kishim e në, e në online. E, meraklik shona për kafe të kotigjene, Baba ti se të punëtor ka. dhe. Ramçi, bumçi, a, si thonë e vetë, është që qonke dërë qonke. E ne, te koti qene ne me punë, me qamete, me sende, prit me pak se qysh u bo këto be, një guzhva ka kap. A me ra Fikret! Hik pjaqe! Si isha të difto me puqin, ama atër kishte pare be vlla, atër kishte pare, ta i s'ka kur një lesh. Mirë be, sa bëshin ditë ju atje ke pekara? Ke fort. Mëre, unë të kallëzoj te vakët Jugosllavien e bëshim ka. 2-3 mijë marka në ditë me shkoshim me thesin me pare ke shpeja. 2-3 mijë marka në ditë. Po vallaj bilaj. Ja be nomi bukve shete, së ne frishe insanin me buk. Ta i 2-3 mijë marka s'u bësh e në dënisen tjetër të E shesish. taj, po taj di, mëre gjalo. Ma mendove sa pare. Taj me 100.000 din, me 1.000 dinar të shkon në marketin e s'u mbjesh as një sen. Atëherë kishte parja, vleftën e vete e kishte. Qish pare kisha me atë me kalin e kuq që atë ma kanë A be ato 500.000 dinara të mdoja, o, budale birje mushe në eloni, taj me 1.000 dinara as një sen, Najlonin se për ne mushish. policën e ke mush ma para. Po si, po jo, po kjo, më shko pare, s'ka më pare. I shetëm, morëm do place, i harxhitëm që ato Po merë be dyqanet. 2-3 mijë marka në ditë ju kini bo pare. Ha, 2-3 mijë marka, ju, a, a i mshilshit dillave apo punojshit e në dillave? More kakit puno me ne shkëshim në për vikende, dilshim me jahta, me qamete, me... O, te, Aaaa. te, qysh fole be te, ne kina pas rojtën shumë mirë be, o te Pra, gjatë. di te taksisti je taj. Si taksist? Që shumë si je? E po qysh të boj unë? Po si që të bëj unë e ke shëtejt me jahta kur o tash ti mledhish pare, te i shëtejt në taksi mu për 150.000 dinar këto. More gjalo, po duhesh të njonit martohet, duhesh të qetri darsëm, Po duhesh që të ati martohet një gjatë. ditë po unë te e ke martu insanin me 2-3 mijë marka, qysh folën te? More gjalo, nuk... A, be, a, a, ti a merr vesh, more te, po ju trit kujni, ju qysh boni Po ta? ne qysh të bëjmë taj, se shef se qysh o bo puna, ju ma para e kini pas naftën 2 miliard litrën e 9 miliard e kina një litër, ose 90 denar, e thënë una. More, Lije me puqa ato ma betet, ne qysh do bëjmë? Qysh do si bëjmë? qysh të bësh? Qysh do bëjmë, s'u mbledhish Ej, pare? ku je be te? Unë jam i Saqipit. Sa qipit? Po. Shofun e te, i din do mua Po bete ne te. babi im ka puno me... Nuk ishte në Suboticaj. Ha? Ai ishte në Vranje. Vranje, ha? Po. Sa qipit pi aqenollt, ha? Po. Që vinte te poshtë. Po Po. te mendon se, te mendon se nuk e njohu, më mendon mëre. Po e na e që... Mëre! Cëllës moti e te? Unë ku jom, unë e 50-ës jom. E nuk, babi më pak ma i ri. Ma i rio e din shumë mira. Vinda ti, vinte ke ne poshtë që e fukte barbutin e që bëte barbutit. Zarin e capate, Po, te pra, mudem ti- diftesh ti. ti Shif ju ti- tri që dilni selamet në mona diftoni neve gaçka. Ne super e kimi pas. Vaka Jugoslavie kur ishte vakijona. Hehehe, mëre ti. Po, E mëre gjalku, teke taj vakët me guripshim në për diskoteka. E, be budale. Ishte disko në atë vakët? Mëre, a ne qish disko, ju s'kini kur gjo taj. Kur gjo, po kam një punoni me puqin se nuk e di si ju si do t'ja dilni. Po si do t'ja dalim ne, ne ta rokim e ne ne barbutin si ju si e kini rokat. E ju rok një cëllën duni me axhën, ne që dalim selameq këtu me një taksi pare si. E ne, që që kësho, s'ka qish drishe. Si të dilni unë selamet, unë nuk e di me axhën. Po ne si të dalim Ama ti nuk, e, nuk ka qenë na joti ma i mirë, ta dishin e këtë. Po qysh ka qona jemi ma Jo, i jo. mirë që ne ju kini hongër pare qysh kini pas, e ne tej njoni taksist, njoni zdrukthar, qan drua, gje. E po dhe Si qane, do bësh? dhe qane, Po, dhe taj me, qane. me axhën të i prefi këto butkat, ushtroj pak, e ne rokje punës, Po qysh di rok punës gjy tu ma pas bete. une të më kishi lon mu dhe një pare të knoqe me në une, si ju si qon ki knoq. Hajde, hajde, të të lojmë të i pare hazër Po ne. merë me nona një lufsha, as, gjitha të non pare, He. gjitha të non pare, ju kini ndajt e në monësh pare. Ju as e dishit se të kini coll, të boni familje, të krijoni, të duhet truni pare, të boni gjoja sende për collët tuj. Pa e dish. Të bëj, po pse i hongrët me vlla ju? Që unë shtej mundohem, drejt shof, kom krijo familje, ti shof collët e mej. More Punoj të për gjë. idare, ju as mendot se të vine një vakët që të vuduan ato pare, a hiq More. zvuftek nonën nja lufsha? Ama no gjalo, nuk është baj vakët si taj si është e ode vlla. Ne atëherë bëshim pare shumë. Ama taj kishte punë be atëherë, taj s'ka ne punë. Ne nuk mendojshim se ne dhe bim këtë derexhe. Ju A kupton? mendojshi se prekunoqi të buani Po si preku noqi, preku dani taj dit difta ti mu gaçka ti sa vjet kje me axhë komplet kështu? Unë komplet kështu kom 34 vjet. 34 vjet. Po. E pa ec bëni në një 34 vjet tjera, e të diftoj ma pas se si del dinoni e si shkojnë vak. A e di si shkojnë paret, si sapon. Ti mendon se unë pi qefi kom shet ato pllaqet. Po nuk i ke shet pi qefi, i ke shet që në Bullgari i ke argjit atje. Bullgari, pa ma Bullgaria, Rumani, më tani e te shumë e shumë ka kom qenë unë atje. Më ishte Bullgaria. Pare m'ja kom pa hajri životit, bosh nuk i kom met, me vërtet nuk kom axha, ama shefte ko nuk e shtalli dorën askuj. I hipi kësaj magaricës, tak tak 150.000 dinar që ja del, ene dinari del. Hallall. E hallall, e hallall, e si të bësh ndryshe? Po si të argjisish në haram pare, ta i dhe jesish ta. Kush haram, e? Po ta i nuk tej, po... Marem, barem ne kishim pare ne për hallallin e për haram, ju s'kini për asnjë lesh. Hiç kurgjo s'kini ju. I ndashje në ju ke xhepi më është hallallin, ke xhepi gjatë haramin, a nuk. Shefe, shefe. Më rreti e sa qip që pas kam shumë shumë me folish, ha? Po ka ditone mu bave pak këto historia, si ku i kini hongër pare ta gjena për kafe me Ti muzikë. bësh fala ati, i thoj, a e man mend thoj atë gjashin kur të ranë di gjasha? Ti bësh fala, kur ka hija në çajtore, ka jo çajtorja nuk ka jo, për në ka jo karshi asaj, ka pagujt. Që që kështu ti thojsh? Po çashtu, ka Ka kini ti ftohaj. pagujt, Po, po. Ta i s'kini paret pagujt. Lirish mondesh, ti kallëzosh, thoj më ka kallëzo, thoj një axhë, një taksisti, kërle, kërle, thoj. Kërle? Kërle, thoj edhe ti pteket. Se kur ja bësha kërle, kërle, ja më të au, një, një, një. Piskllema shkonte. Piskllema shkonte. Po ti me puqi një i ri, nuk i di do muhabete. Po nuk që di dim në këto Qëllo, muhabete, ja muhabet. që kini boju. E, që i bëshim ne, jo ne, e ne qerekun së ne bëri. E, mëre gjallë që. E, mëre gjallë, e, më ma qilë barkun hatër allaj që, kur më teket aj muhabeti atëherë, që i bëshim ne, që ju as kërkoni nuk ini. Shëte që janë vakti në Jugoslavi, shkoj që tërë më, ai pashash i fort ka që. Mëre aj pasosi ishte si diplomatski pasosh të ai si e kije, Ha. ajo atëherë ishte kit Jugoslavia, një hipshi vozit, mëre ku tek ishte naleshe, a naleshe, as naleshe, ka nuk shkojshim, kishim, rejta e mama qirgoje se, Hallall qoftë me pushe, çish do të tham. e po, Na ju, var fundi fundit, ne s'ki, s'do kina çish du kallzojmë trive kur do plaken asi ju. nëse ju plaken. trive dhe vu kallzoni me axhën që shka bo baba pjak që jemi, që shka bo baba e këti, baba e ati. Qetër sen unë A s'di ne që çish të kina bo Si asnjë e se sen. lava je mirë? Do, Ju, hallall qashtu. qoftë. Si kundra taksist, e din, ki e muhabete pjote në te? Mëre taksist, unë nuk jam taksist, unë ko bo, ti sa fakultete kje? Një. Një? Ha. Unë e kom 5 fakultete. Si? Me tujat. Pa. Sa ka pa që që ki axha pjak që që këto i gërma vete që është, ju e në, e në qerekun se kini pa. Ti ke qonën e pioneri Titos be. Unë kom qonë pionere, mionere, qish nuk kom qonë axha. E he, më qëshin mu, stareshinat ka së më qëshin. Isha kështu, strazhare, kom qonë, slla, Ushtrion ku e ke bo? Maribor kom qonë. Maribor. Maribor kom qonë, ama. Maribor, he qish bojsha qebe. Isha i Sa madh muj nuk ke i... bo ushtria gje? Po more shkova për 9 muj, më meta 25 muj. Oh, di Po, duk vjet me- pas ke bo. Mu duk mirë. Mirë tu duka Po te. mirë ishte. Pse? E hongë mja mirë, e pëjmë janë mirë. Pare, kjo, qonte baba pare, piq pa problem. Diqonet punëshin fabrika. Fabrik. Fabrik. Po Mirë, për po zotin. maltretoheshin kështu kështu shqiptar gjo senta gjena për ushtria. Mare, sa senta. maltretoheshin ndonjëherë, ama në kurreshje pak ma but nuk geqin. Thësha ani, drugje, e, komandire, ti ka koshë që kashish, e ne thonte aferim, te buri mirë. Ne ishim do dëbut kështu që nuk bëshim shumë kallam, ashtu nuk bëshim kallam, pse këto, pse atë, kishte kush ishte edhe një ma patriot që atë patriot që ti dërbojshim qita. I poqin, a? Oh, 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 patriot, eca që kushit barin. A merë Unë nuk isha patriot, unë isha shqiptar i mirë kështu. Dobar shqiptar. Dobar shqiptar. Ah, Edhe isha dobar shqiptar, edhe risha vllai ke ki bash i vendit. Ke Drejtë më kallzësh ti gjo, se mu më kanë difta. A kini hongër shumë bishderi kur kini qenë? Ja, mi më ira ti. Ja, më ira ato filmat ai ti. Kote kotin në ato. Hongër, më nuk më rishte vesh atëherë, s'kare përzimi ishte aty lopa deri, veçi i giçi. E Allah Ama shkallë. taze kanë. Taze ishte në ara janë. Nuk o haram ajo. Po ku e dishim ne atë që isho halal haram? Baje ha. Jugoslavia. Ama glavno qishim një jetë, më irë qishim. Bravo be halal vuqo. E, po Ne taj as qishte. ushtria as kur gjo hiq. Jo me ma që një fukara kini met? Nuk o be se fukara ju kini rujt me era atëherë shef ushtri ke bo 24 muj me u bo dhe një problem dhe një gjo. Din na bart kresish më dhe një poshk dhe një E, pishto. mo, kalon të E në unë dit kresi. Din? A, kantera e din qysh boj. Kreje Ah, për gja. ato i galica që Ato i graçkat, videoigra. Ah, Gjithë natën me që që ato videoigrat, pjas kreja në kanteruna. Me u me erë tani dhe një lutë dhe një gjo, ti be. Te dhe na shputuesh te ne. Re rahat se, eh, të diftim masi që i ra muhabeti, Një mesjele. një mesele, kur shkojmë ne, gagjanje na qyshin neve, gagjanje. Po. Ma dha mu komandiri, tha, ti tha që është da pucas me M40 Ha? Pushk M40 e man me, nuk e Po ta dinte, di, be, nuk unë- e dinte. Kene ka tjera poshtë kanë kanë. Ajde, i roki një sërb, një boshnjak ishte aty, në një sloven. Aj, sloven ishte, na lujt ishte. Shumë i fort ishte. O pasën. O pasën, si thohet e. Kau! A njoni, kau qetri, as kërkondi. Kur dhe ta rok une, rap, pau, me 41-shin, Shqiptare tha, si, po godi o tha, u bull. U bull. U bull, sa mbusa. Kaca mu fati ove, ej be, mapa. Kishte autoritetat, eve gagjaqa, eve gagagjaq. Dule emni ti se gagjash. Mëre une mrapa, mapa i bën qinat mue. Mapa i në bën qinat, se gagjaqa fort, gagjaqa, shumë precis kom qanë, shumë precis. Ebe push sa diftojnë unë një muhabet. Shëndet. I shëndet pak. Betën ma kaq. Ha? Kur zho puqe? Të të kallzoj një muhabet unë. Hajde fol. Babi kur ka qenë në ushtrim diftoj se ka pas njonin Maribor. Atje, i njefe në këto, ha? Po shinove ku ishi që i kom. Ka pas një shoq ushtrie pi Maribori ka qenë ai. Aha. E në dift, e në ai ka punu, duhet ta kesh njoft një Sebajdin, Sebo, Sebo, Sebush. Se bushi që nuk e Ma, njoh. ma i ri se te ka qenë. Po be, Ka shkuar. Azgan ishte, Azgan gjallë ishte shumë. Azgan ishte, ha? Pa pa, e ne, ishte shakaxhik shumë pak. E, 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 e. Se bushi? Këto pas kam pas këto një obuk. Aha. I pas ka fkat generali këto i kam qujtë në sabah, hajde uzbuna, ku e di unë, qish, qish do bëjmë, do bëjmë sot ushtrime, kose më ka sulm avioni. Aha. E në këto janë çudit taj, kush avionat dhe sulmojnë gjosen, i kanë marrë këto, më kamion i kanë çu me një liva. Aha. Atje ka pas do druna, do boshllëqe që kështu. Po si. E ne, janë kanë mrej, ate ne i ka thonë generalin gjonit e ko. Sot do bëjmë ushtrime që helbet me erdhe një sulm ajror me Aha. aviona, si duhet mbroni pi sulmeve ajrore. Po si. E ne generali ka thonë, kur do pistlloj unë uzbuna, ju kitë në qefeni na për druna. Dhe me vin avionat, Po, i si. gjon generali. E në këto, rejnë kështu, sprema. Aha. E në ot jednom, ka thonë generali, uzbuna! Aj majku më jem. E në këto kitë jo shpërndajt, na për druna. Jo në qef na për druna, njoni rejnë livat, qki i Maribori. Po si. Nuk më qefet, rejnë. A i qollon generali prap, uzbuna! Ki prap rejnë atej. E ne i thot, vojniće, šta radiš? E na e thot, eve sedim. Gde sediš? Eve pokraj drva. Oh. Po e na e thot, o glup, gde ti je drva? Ku e ki e drunin? Ku e shef drunin te? E ne ki, ke, pa gde cu ti avione? Ku janë avione? Ku janë avionat? Më qonë qefe muna për druna kur s'ka aviona. Ne nesëri. Ate i kishin qesh, kishe bo, ama e ka zdro autoritetin e generalit. Au, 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 au. Dete kishin qit nesposoban bojno lice. Qysh thoe, Po, more? ate Pas kishte ka qenë- qërov kompira, mo e kishin qov ke kujna ate, e pi ate e kish mor babi vesh se ju pas ki hongër shumë mish deri. E interesante, e, e që se pas kom gjohe. Ta di. Kishte kështë shakaja plot kishte në për në, në për këtë vaktin ama që që këtë e njof e njof këtë se, se bushin shumë shumë fakmon ishte. Me shakaxhi ka Unë- qenë, ti t'ja bësh generalit këtë kështu, ama mirë, mo. More qysh Atë se fola, kishin ti. qit pi kujne, mo. More kishte poshtovanje, atëherë kishte shumë poshtovanje pukovniku kur vite, rëp pi pijama, uniformën e vishë si kur gjoja atë. Fqak. Njerëz pi kanë e kont. A me njerëz pi kanë, ka me njifshe, nuk nuk dishin se ta njofishte përpara. Don këtë, don këtë, ama ne nuk kishim, ne kishim ne. Dëni dëni kështu, dëni pobratim bojshim, e din dëni pjative. Shokëve. Ma, dëni shok pi pi Serbie kështu dhe njës, që i kishte e njifte, qak gustari i njifte ato pi pi ke dyqani, se vinte njoni merrte buk atë, buk taze non stop. E ne njifsha unë, kisha ato linkat, a merr vesh. E kishim ne ato. Pi atëherë, mirë be, fakmon kini qenë. A be, ne punojshim be, kishim pare, be, be, ju e pjasha gojën pare unë e milicit, kur vinte puna dhe një sen kështu ne. Po qysh folëm be? Po na ato be nuk se e kam pas punën kish, masi rrogat vaktin e Jugoslavisë ka qenë hajt hajt. E, more Hajt, hajt. puqe, aj, more Unë puqe. diftonte minxha, ko kur ka punou ke fabrika ke ne, ke Silika, Ha? të edhe të dënisendin mot, se di cëllën mot ishte? Aha, Ka shkou në Zvicër. aha, Në Zvicër 800 fronga rroga, po? a këto 1200 marka ka qenë. Pa, A, ajo, me- me- me e vërtet, vërtet. mëre këtë trudi jipshin kështu viza për, për të shkon kurbet. Nuk shkojshin atëherë shqiptarët. Po këto rrogat më të mira kanë Po qenë. këto be Gjermani vinte në kurbet be këto te a beson me se Gjermani vinte këto në kurbet. Gjermani, Gjer, Gjerman. A beson ti se Gjermani vinte në kurbet këto? Hazelnut. Hazel, Hazelmut. Mare gjallë, ta i na bo pustina, a i shefe si u bo dinjoja këto be. Po si më bëhet dinjoja pi 1200 paramendo, para 40 vjetëve ka qenë 1200 marka rroga, ta i... Se kum harru ditën pi pares, ditën e kum Po e shoh, unë, po, po e di ftohtim që s'di ftohtim. Po ke daldis më abet të ndiftohtim. Po gajle be në une me s'kome, si tha rrogat dërmak, penzia nuk ka të erdh. Nuk ka të erdh dhe nuk kur vin. Me ju kini penzion e Jugosllavisë me në Maqedoni. Qish penzie more e marr çat një një, një gjims penzie çatër që kom pak një një 15 vjet stash. Një polla penzie më ka erdh çash çati takoristi se nuk ka ndonjë sen për të çudit. Ma merr që pas keni penzie, që të plus me taksin bën ndonjë. Po merr që e bëjmë idara me këto katastrofë këto nuk e di si de si de çojmë në matiqe o vlla. Si dhe e qësh ma ti që? Katastrof! Që ti daren, të bukën e ha. Mëre da gjalo, po një servis qerës be se që unë e bukën e qes pi këtobe, familje maj pi kësaj. Si, vin struja hakaret, hakaret, sa, sa ka erdhë këtë muj, kur gjoski, i thash asaj, ti me thash mëri në lut, thash, një që atë plinin mëse, mëse argjit strujën, shparit barem pak. Po ta që do shpari se buka bëhet, merr me plin e boni buka. Po me plin që ati si gjë që unë grof avaja pak po të shpari si ka hip, nuk ka. Ki balkoni. Po në plini ka hip. Në plini ka hip. E një nafta u bu hakaret. Te qerën e kje plin benzin sa. Plin benzin e komu. Na mash e nes me benzin e ne fuk në plin. Me, më na eksplodire këto të na çudisë. Nuk nuk rira atë ka kështu siguraç ka. A e ke bo ata, a, testi si. Mëre a test, bë test, ki test e ti kom bo, më sal testin e vetvetes se ne bëj një kako. Kom batej sa qa nuk e di më ka shkë, si dhe t'ja maj, si dhe shkohet i që. Me topi e me shëndet, me i rjetë që Mirë, shyqyr zotit, elhamdulillah, isha njëherë bëna një kontrol analizat, tha, i, i kje tha që analizat, kanë dalë tha që si gjali ri, top, top, top kanë dalë analizat, Bravo. E ne më që që ashtu e që... Po ju një me pjakën. Nuk, nuk i një rrit me keksa, Bere qatë me virshlasine. Në e be, katastrofe, katastrofe, shta ju i një... Nuk e di si do ta çoni këto. Këto një gjë nuk rregullohet me axhë. Këto ja ja. Dërmak shkoj Prednica, kom shku ke me Nishari, kom dhon 150 euro për Jabuqica. Jabuqica. Jabuqica 150 euro kom dhon për Prednicën për ta rregullu. Ju e ne i dini, bu kam mëso juve që shon Jabuqica, që shon po, Prednica, Zadnica. Me mon unë të ta çmontoj qeren të të ta shkatroj. A be kiti që vilushkat, Jabuqicat, Poglavicat, Lije me erë mafshkit, për zor di qonë t'i mësësh? Po. Se s'ka, nuk ka i dare, o dha dërmak. O dhe të ma që shefi. Jo, më bo këto gropat si, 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 vareza. Rebe daj, be, rebe, më më qas ka barku, se nuk e di, unë ku shkoj para, që ishtë bëj. Djali ku qon pare, ku s'qon pare. O bëhet dërmak pona. Këto ishte kjo... Që, që që atë, më është dhe ndale. Që, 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 dhe rokin pak më, më gjonë, e një dhe ta... Shef vetëm më e ngacish atë se ki... Nuk rejra këto... Që, pak agresiv. Hala këtu se pas kanë mush këtë gropën. Nuk. Pika e gropës del Tenerife. Tenerife. Po hipën këto del në Shpani. Gjishtë o. Po ruju vetëm më ngaci. Nuk, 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 rrej rahat që, ka dali. Hop. E ngaci. U është nënën e nënës, a e sheh si bën? Dërmak be dërmak. Se më që shumë të ta paguja. Oh, oh, nuk. Oh, oh. Po jo be rrej rahat se, e paguj më në për qash nuk qina me. Ka dale. Majo pak më bishti. Po që ish majo të i shkuj Jabuqica. Majo pak më bishti. Kestanica Ljubiqica. ah, nanën e nanën se. Eh, që, që këto mulliri, hala që ai mullir pas ka. Po. Qëllohet, qëllohet. Që këto tezen e komuna? Tezen, a? Po. Si ta gjujnë tezen? Tezen Makfirete. Makfirete. Po. E, burin e asaj unë e njof shumë mirë. Pika e njef? E njof ne, ti bësh të fala, thoj këlja të ka bë të fala. Nuk, s'un i bëj të fala. Vallaj. Nuk, se e nishten e kom ters pak. Ters, a? Dhe xhelozone, dhe një gjo, dhe një send. Ma merë rejte. Tamam, tamam. Sa duhesh të unë të i të të paguaj? 150.000 dinar. Sa i binte ajo? 15.000 latë be, që? No. A, po ti vrave kitë mu. Pse s'ki e Po nuk kom, shko preshi që aty Po dekondit. ku di presh këto, unë liva? E po s'kom që të bëj agja. Unë gjithë ditën nuk, gjithë javën nuk kom bo që pare ti mu më qëtë 50 euro, që shto. Po s'kom be që që këto sa e mora e në unë penzia. E po nuk kom agja, shko, shko preshi që këto dekondi. Hec, Po a hec e shkoj duhet shkoj. qof tezës, ti bëj të fala atëherë. Po shef, bë që shdush, birë me që ato 150 dinarët se u bojnë e vonë, më metëm, U ma po. bet, bare Hajde, ma bet. Prej, bë. dëvi unë, No, no, rej rahat, se këto, do t'i bi. këto jo, këto jo, rej rahat. Ah.